Sot po votojnë të sëmurët dhe të burgosurit në rrethin e dytë të zgjedhjeve lokale. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve informoi se votimi po zhvillohet pa pengesa, pa probleme apo ankesa të raportuara. Votat nga votimi i sotëm nuk do të numërohen veç e veç, por do të vulosen dhe do t'i bashkohen votimit të nesërm, pas të cilit do të shpallen si pjesë e rezultateve totale. KSZ shqyrtoi edhe disa ankesa për realizimin e të drejtës së votës. 4 ankesa u pranuan duke u njohur të drejtën e votës për të ankuarit që nuk ishin regjistruar në listat përkatëse të votuesve, sepse ata përmbushnin kushtet ligjore. 3 ankesa u refuzuan si të pabaza sepse personat ose tashmë janë regjistruar në listën e votuesve ose nuk kanë vendbanim në territorin e shtetit. Në raundin e dytë të zgjedhjeve lokale 2025, që do të zhvillohet nesër, do të votohet për kryetar komunash në 32 komuna dhe në qytetin e Shkupit, si dhe në 3 vendvotime në Shotorizar për këshilltar komunal. Гласањето во текот на денешниот ден за сите категории кои имаат право да гласаат од страна на сите избирачки одбори кои се надлежни, се на терен, се спроведува гласањето, навреме е започнато, немаме никаков проблем нити со изборниот материјал, нити со изборните органи, немаме никаква забелешка, приговор, поплака или други евентуални информации кои би ги споделиле. Исто така и надлежни овластени лица и од стручната служба и членови на Државната изборна комисија предпладнево беа во обиколка на терен на одредени изборни општински изборни комисии.